Lulzim Bashaj është rikthyer jetës politike pas pushimeve, ndërsa në një konferencë për shtyp komentoi seancën e parë të sesionit të ri parlamentar, edhe pse mungoi, ai dha edhe një mesazh për ish-bashkëpunëtorin e tij Gazmend Bardhi, i cili e dëboi në fund të sallës. Për Bashën kjo nuk tregon asgjë të re, përveç se betejën e Bardhit për Karrige. Këtu ka rënë niveli i debatit politik, debat për Karrige. Kjo është arsyeja madhore e divorcit. Se ne këtë betejë se nisëm për Karrige, por për ndryshim. Këtu s'ka asgjë të re dhe impresionuese, vazhdon sindroma e Karrigeve. Do përforcohet edhe më shumë, se ata që i thonë sot PD janë në dy grupe, PD me të tillët që e përdor si bunker për të mbrojtur veten e vet nga SPAK në pazar me Ramën, dhe grupi tjetër janë një grup njerëz që për Karrige nisën dhe për Karrige e vazhdojnë. Natën vërshon whisky, ngren dolli për fundin politik të Berishës, me iden se do i zënë vendin. Këta janë njerëz që ngritën kartonët për të liruar të korruptuarit e Ramës. Është vazhdimi i mjerimit të tyre, tha Basha.